Se ne përkthehemi të luftu. Mos marrit situatat në këto pika. Pa. Në qështë e te je të shërëndëm të gjithë. Në kapësit. Po si ka ishë në arditja të pa të flokët, pa të syzët. Se marrë më ndi buqë? Se marrë më ndi buqë të gjithë libin? Po qa zëri ka këshu, kur më ndëron, është ai zëri karakteristik. Në dëreslinë dhe dhe. Mu kënga jonë, pëlqen shumë. Qa viti mund jetë, nëse e sa? Nëse 4, nëse 3? Jo, s'kam lindun. Sa kam lindun? Në kujtimet ka e lu. 37. Unë mbaj mend që dikur kam pas një vajnë e babi të gjaj, ka qenë shumë këshu i bredhur, aventurier. Dikur në fliste 93-94, në fliste për dhërmiun e për këto. Që unë e i pam të klipi këtit, që kështë gjirëmë më mbrapo, që a plajë është ka nej, nuk është farë, si divjak, a se në divjak që më të me shku? Në dikur në më dhe të setë, në dhe të më të kajtur në bëgara për e të farë. Nuk e me më të farë gjithë, jo më dhe të kam që me të kështë. Dhe të kështë parë në të shtatë? Jo, klasë shtatë, klasë gjashtë, parë në të shtatë së kam kajtur në bëgara, Në të vjakëte, në të vjakëte. Ska pas lokale, ka që pa lokale, pa që parë. Kam qenë këtë vitë një njërë në njërë në njërë. 35. Kam qenë taj ukulla 300. Merënim bukën me vete gjitha trastat, shkonim, zinim vëndet në autobus, për t'ikur në plajsh. Sa të? Ta. Mund t'ishtë një 2 ore i ta rruga. Po po ikim e 3. Nga qënë nga të buzit. Nga ka t'i gjashë, e bënim qënë darke, diskutoni, që të gatuasht, e bënim në mëngjes që eshim në 4, dhe në 6 ikim të gjithë në 5 këtë treni. Po s'kishtë të paguar, s'kishtë të paguar i pikniku që bëjë, në mëndë ke pisat. E ku ikim në plajsh? Plajsh, në turi, elema, në të një palatë. Kam shumë pak kujtime nga pjesa e pishave të plashtet, se kam qenë e vogël, ku kanë qenë. Ka qenë shumë e vogël. Pjesa golemi dhe qenë. Pjesa në komunitet me popshit. Dhe në të pasë palati im, ka pas 5 ditlindje apo liderim që ne mos ishim në shpite njëri tjetë. Në vërtet. Unë bëja misët e lagjës, moderoja dhe i kja dyja dekët në palatit, dyja kurora, gjëra që të... Edhe ne kemi pas bëf. Së lidhët historija, të shpia ime në Durrës, kë shpia prindrëve. Mbra pa palatit është stacionit trenit dhe i Shkozeti dhe qonim ne, që ndalon treni për me ardhë në plash. Fillin farë në vitet 2000 kur kemi shkuar ne atje, turma njerëzishtë, në 2000 shumë vazhdojnë i vinin me treni akoma në plash. Ndalon dhe treni dhe varë kështë gjithë drejtë në plash, që më pikë njësë. Ne më kujtime të bukëra, atëre më këzot i gjithë vëtë dhe atë. Po se ato i ishi, më kuptan. Dhe ku a ka pas bukurin në që? Po pa tjede? Pa telefon, pa një të pasur, në gjoja. Ti e di që kam pas shku në shkollë me tren nga aty nga shpia ku e kam pas? Jo, si që ota i stacion, në Gip? Jo, Roda Kuqe, një stacion më ande, për nga Ured e Lani. A, për plashtu të Ured e Lani? Së Durstak e ti Flore? Jo, kam jetu të savitë. Jo, ka jetu në Durës. Mas Rodos Kuqe, një stacionet në buzit tjetër. Êshtë, si me thonë, një stacion tjetër, autobus. Si kam pasim me stacione, këshu emra është ndikur. Dhe të shtypje në urban në mëgjes për me shku në shkollë në gjimnazë, ishte e pa mundur. Të Leoniko. Të Leoniko, ishte e pa mundur. Ishte këshu më mizlisi. Futesh edhe nuk mbyllej do të dere autobuzit. Më falë, nuk e ke pas, se se ke pas shumë largë nga stacionit të tre, të... Jo, largë në kom, largë e që? Pa, në kom. Në binjohë. A, si që? Që të fush? Si binjohë, në të Leoniko është e stadiume. Po, pra, nga plashe që isha unë? A, ti keshë në plashe me shpi? Po, po. Aha, më falë, me ndinjë që keshë në trejnë. Gati të Rota Kuqe, jo, gati të Rota Kuqe. Oho, super largë. Dhe në i herë, kapja trenin, dhe më dhe në eci, se trenin stalon dhe më, aty vetëm ullë të shpejtësin. Kapshim trenin këshu në eci, që i ypnim, që shkonim në shkollë, dhe marit në gjimnaz. Se në autobus nuk hipe, ishte pa mundë. Vazhdon, oke, se trenin se funksionon, po për bëhet linjare. Po, për bëhet e shushushu për bëhet e linjare. Ka Kuqova, Kuqova kam linë. Që qyteti i bukur, i vogël edhe i çuditshëm.
Kucova? Pa. Shumë qytet i vogël. Me njerëz të ardhur, gjithë janë të ardhur, në kuptimin që është krijuar nga të ardhur, nga Politeknikumi, nga nafta. Ja, me njerëz të ardhur. Po jeni ndje mirë në Durrës kur keni ardhë? Ja. Se dursakët nuk janë... Nuk ka dursakë ma aty. Ja, ti mund t'ishtë dursakë e parë që njofë. Në kuptimi dursakë, dursakë. Ska dursakë. Aty ku kemi qëndru ne, janë gjithë kështë. Gjithë të ardhë që ka ardhë për një jetë më të mirë nga qytetet tjera. Gjithë të allatë ishtë... Jo, flasë në përgjithësi... Ta lishë në Durrës e ta? Jo, ne jetojmë Tiranën me Sarën. Shpisë i kemi në Durrës? Po dhe autostradën janë të bërë me lekë të një, Tiranë Durrës, që është në të bërë fëllë? Kështu është për fëllë, po... Kushtë? Kësaj, dhe mire. Po, e ti që jetojmë në Durrës? Ka ko me shqyrë dhe jetë të darirë. Masë? A ti e kanë? Gjëtanë, po. Ma. Lise një papi... Njofë e mëjë shumë vita për para. Kemi pas marrë motorin e ujit. E klodit. Edhe bëshim gjiro të vogla me babën. Këtë. Sa gujtima. Shkoshim e pedaldo. Po. Të batlat. Të marrë të anë dhe të kemë për këshu natëm. Mërë se të shumë. Mërë të tjere. Ki përshësht batlat në burës? Qa kemi pas bëtë? Shkonim dhe lidhim i risha. Ka shumë ndër. Edhe u dishnim me makaronat e detit. Këpër e që makaronat e detit? Një nësa si alga i që një makaronat detin, që të dishnim. Bukur shumë.